shkruan Agron Demi. Qeveria Kurti 2 e zgjedhur më 22 mars në kuvend aprovoi programin qeverisës më 7 maj. Edhe pse të gjitha qeveritë kanë aprovuar programe qeverisës së 4 vjeçare, programi qeverisës 2021-2024 i Qeverisë Kurti 2 ka mundësi të bëhet programi i parë qeverisës i cili përmbush ciklin e plot 4 vjeçar. Programi i Qeverisë Kurti 2 mund të shkurtohet vetëm nga vetë qeveria nëse vendos të aplikojë metodat e qeverive Thaçi dhe ta dërgojë vendin në zgjedhje të parakoshme. Përndryshe Kosova për herë të parë pas shpalljes së pavarësisë ka një qeveri stabile e cila ka mbështetje të mjaftueshme në kuvend për të përmbyllur një mandat të plot. Por çka parashet programi i shumë pritur qeverisës? Si do të duken ekonomia, diplomacia, shteti ligjor, arsimi, shëndetësia, mjedisi e tjerë pas 4 vjetësh? Fatkeqësisht këtë nuk na e tregon programi i qeverisës. Programi nuk mbërrin të na e përçojë vizionin qeveritar afatgjatë, nuk parashet veprime afatshkurtra për përmbushjen e objektivave e as që vendos objektiva të qarta. Duket që i vetmi person që e ka të qartë detyrën dhe ka vendosur objektiva të qarta është ministria e drejtësisë zonja Albulena Haxhiu. Vettingu në institucionet e drejtësisë dhe baza e re ligjore për luftimin e krimit dhe korrupsionit janë hapat më konkret që gjenden në programin qeverisës. Përveç vettingut në institucionet e drejtësisë dhe të sigurisë që padyshim i janë ndërmarrje të mëdha dhe të domosdoshme, elemente të tjera në programin qeverisës, ndryshe nga programet e qeverive të kaluara, janë edhe fondi sovran, banka zhvillimore dhe agjencia zhvillimore. Por fatkeqësisht programi qeverisës nuk e tejkalon programin zgjedhor të vetëvendosjes dhe këto nisma mbesin të pashpjeguara mjaftueshëm. Përjashtimisht nga këto, pikat e tjera të programit nuk dallojnë shumë nga programet e qeverive të kaluara. Tema të përgjithësuara si luftimi i korrupsionit, përmirësimi i arsimit, ulja e ekonomisë jo formale, por pa plane konkrete se si do të arrijen ato, si do të matet progresi dhe cilat janë caqet që synohen. Si i tillë programi qeverisës më shumë i ngjan një programi zgjedhor sesa një strategji konkrete qeverisëse. Programi i qeverisës parashet dizajnimin e skemave të reja sociale për luftimin e varfërisë, por nuk tregon se çfarë do të bëhet me skemat ekzistuese, ku do të merren paratë për financimin e skemave sociale e si do të veprohet me skemat sociale të bazuara në merita. Nuk përmendet fare se çfarë do të bëhet me skemën e veteranëve të luftës, e cila është ndërlidhur me pagën minimale. Rritja e pagës minimale në 250 euro automatikisht rrit shpenzimet për pensionet e veteranëve për 37 milion euro. Do të mjaftonte që në program qeverisës të thuhej se qeveria do të përfundojë kategorizimin e veteranëve të luftës. Çfarë do të bënte që automatikisht të hyjë në fuqi ndryshimi i ligjit për veteranët dhe pensionet të kufizohen në 0.7% të GDP-së. Por Qeveria Kurti 2 nuk e trajton fare këtë problematik. Të rikujtojmë se pikërisht procesi i hetimit të veteranëve të rrejshëm ka bërë që prokurori Elez Blakaj të largohet nga Kosova. Qeveria rikonstaton se ekonomia jo formale sillet rreth 30% e GDP-s apo rreth 2 miliardë euro në vlerë monetare. Burimi më i madh i ekonomisë jo formale është veriu i Kosovës, por në programin qeverisës nuk thuhet asgjë se çfarë do të bëjë qeveria për të shtrirë kontrollin në gjithë territorin dhe për të luftuar kësaj ekonominë jo formale. Në opozitë tashmë ministri i financave dhe transfereve zoti Ekuran Murati kishte një rekomandim shumë të mirë: heqjen e arkave fiskale, zëvendësimin e tyre me një software të ATK-s i cili instalohet pa pagesë nga bizneset dhe kësaj rritet fiskalizimi i bizneseve dhe largohet obligimi për biznese që të paguajnë miliona euro në vit si tërësi për arka fiskale që mund të zëvendësohen me printer të thjeshtë më efikas. Por kjo nuk është përfshirë në programin qeverisës. Luftimi i monopoleve që zinte vend të konsiderueshëm në programin zgjedhor të vetëvendosjes dhe në fjalorin e politikanëve të kësaj partie nuk përmendet asnjëherë në programin qeverisës. Në programin legjislativ që i është bashkëngjitur programit qeverisës, nuk parashihet as projekt ligji për automjete i cili do të trajtonte problemin e monopolit në homologim. Mungesa e këtij ligji në programin legjislativ është arsyetuar me atë se është nismë ligjore e kuvendit, por duke marrë parasysh se edhe nismat ligjore të kuvendit shkojnë në qeveri për vlerësim, do të ishte më e logjikshme që qeveria ta përfshinte këtë projekt ligj në programin e saj legjislativ. Pjesa më e gjeneralizuar e programit dhe pa veprime konkrete është ajo në fushën e arsimit. Programi i qeverisës nuk na thot se cili do të jetë synimi për përmirësimin e rangimit në PISA, nëse ky është qëllimi i kësaj qeverie, si do të veprohet me shkollat me pak nxënës, si do të veprohet me stafin e tepërt në përshkollat, cila do të jetë qasja ndaj universiteteve publike në qendrat rajonale e të tjerë. Energjia, si një ndër sektorët më të rëndësishëm, nuk merr hapësirë më shumë se një paragraf pa na treguar nëse do të mbyllet Kosova, nëse do të ndërtohen kapacitetet të reja energjetike, si do të sigurohet furnizimi me gazin natyral.
natyror, cila është strategjia për sigurimin e energjisë nga burimet diellore dhe ato të erës, cila është qasja ndaj kedësit dhe dështimit për të zvogluar humbjet sipas kontratës. Pjesë më qesharake e programit qeverisës është ajo për zhvillimin e teknologjisë së informacionit. Në tre paragraf përgjithësues, në më pak se gjysmë faqe tekst, qeveria ka përmbledhur synimet e saj katërvjeçare për sektorin më të zhvilluar në vend, të vetmit ku kemi suficit tregtar. Programi përmend reformën e administratën publike, por nuk jep fare përgjigje se si do të veprohet me mira shërbyes publik të cilët nuk kanë punë konkrete në institucione. Qeverisi u deshën rreth 45 ditë për të dalë me këtë program, e për vonesën e të cilit u kritikua shumë edhe nga unë. Por duke parë këtë program, ndoshta do të ishte më mirë që qeveria të marrë më shumë kohë dhe të hartojë një program më të detajuar se sa të ngutet dhe të dalë me këtë dokument. Ish kongresisti amerikan Tip O'Neill thoshte se është më lehtë të garosh për të qeverisur se sa të qeverisësh. Ose në fjalët e Paul Kerrigan, politikan britanik, detyra e dytë më e vështirë në politikë është të fitosh zgjedhjet, kurse detyra më e vështirë është ta udhëheqësh vendin. Andaj të gjithë jemi të vetëdijshëm se qeverisja është e vështirë dhe me shumë sfida. E qeverisjen e bën shumë të vështirë mungesa e një vizioni të qartë. E këtë vizion nuk na jep programi qeverisës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.